hadde ikke noe smer i skjedd natt skor av kia. Hari.
Yeah.
Yeah.
Ju falenderoj të gjithëve. Ishte kënaqësi për këtë show për të ndërruar me Safin.
Këtoj djenës ke ishte mundësia jonë, po për këtë sofrë dhe këtë gjusëri, dikuj i thonë të rritnera, oj Zotë i shpi si shala për gëzime gjithmonë qene vera. Ishte kënësi respekt për ju, për djenë tuaj dhe gjithë rrethin tuaj. Hajdi Zotë i shpi, Zotë i shpi sa të rritnera, dhe gjithë me rrisime haj haj të qene vera. Hajdi gjitha!
të lëshim kështë i kontributi i për ju sote, dhe të vazhdojmë pak në muzikë anglisht. Falim dhejnë, respekt për që. Falim dhejnë.